Legalizimi preferencial ka shkaktuar një ngërç në gjithë këto vite që procesi ka qenë i hapur. Deklarata është bërë nga drejtoria Luiznit në Elbasan, Kastriot Gura, i cili ka premtuar dhe dhënien fund të kësaj praktike, duke shtuar se aktualisht problem përbën edhe legalizimi në zonat pranë lumenjve. Ka një paqartësi të paparë, qoftë nga verifikimi në terren, qoftë nga përmbajtja e vetë dosjeve, konceptohet dosje ku realisht në të ka vetëm deklaratën e personit që aplikon për legalizim dhe katër fotografit dhe asgjë tjetër. Legalizimi preferencial që ka ndodhur deri dje, çka do të thotë që merresh një objekt ke ure zeranike, se themi, një objekt ke kryqëzimit të rrikut të tjera, kjo është një procedurë që ka marrë fund. Punonjësit e Aluiznit aktualisht kanë nisur punën në terren për të verifikuar dosjet që në shumicën e rasteve përmbajnë thjesht foto për të dokumentuar pronësinë.